Po, por sa e dëmton Partinë Demokratike artikulimi se ju jeni duke i shërbyer Edi Ramës, ju po e ndihmoni Edi Ramën, ndërkohë që pjesa tjetër është mbledhur bashkë për ta mundur Edi Ramën. Po, janë mbledhur bashkë për ta mundur duke ndërtuar kulla 64-4. Domethënë, këto janë mjetet që mundet Edi Rama. Merren kulla, merren leje, bëhen biznes, të gjithë personat që kanë drejtuar dhe ka qenë monopol ekonomik gjatë qeverisë PD-s me kryeministrin zotin Sali Berisha, janë të njëjtit persona që janë monopol ekonomik gjatë qeverisë PS-s, domethënë janë të njëjtit persona që kanë përfituar nga pushteti ekonomik i zot, pushteti politik i zot Berisha, janë transferuar në mënyrë të menjëhershme në pushtetin ekonomik të zotit Rama. Dhe të njëjtit persona zhvillojnë, bëjnë aktivitet, marrin leje për kulla, gjitha me radhë, marrin tendera gjitha me radhë. Nëse kjo është mënyra për të bërë opozitë dhe për të kundështuar Edi Ramën duke punuar bashkë dhe duke dëmtuar atë, duke marrë kulla me 64-4, të vazhdojnë se janë në rrugën e durë, ne nuk e bëjmë dot këtë gjë. Nuk e bëjmë dot këtë lloj opozite. Çfarë do të ndodhë sot? Për çfarë janë këto dy mbledhje të Partisë Demokratike? Mbledhje organizative të Partisë Demokratike, siç e kemi vënë re, agjenda e Partisë Demokratike është shumë e ngjeshur. Nuk ka asnjë ditë për të humbur. Kemi përcaktuar edhe kohën në cilën ne do vazhdojmë.